Zonat periferike të Durrësit janë lënë pa investime. Në lagjën 14 të qytetit rrugët janë të pasfaltuara, ndërsa një kanal i ujrave të Zeza është kthyer në kërcënim për shëndetin e banorve. Këmbësorët dhe drejtuesit e automjeteve duhet të përballen çdo ditë me rrugë të pasfaltuara dhe gropa të mbushura me ujë të ndotur. Kjo rruga ka bërë skandal dhe vetëm i hedhin zhavor në kohë fushate dhe as nuk pyet kush për të punë. Plus në rrugët anësore që janë shtruar, kanë filluar ujësillsi, kanë defekte, e hapin e lidhin dhe lojnë gropa nuk e mushin. Ç'është ky problem? Dhe bashkia si kontrollon? Dhe makina që u captun, nështë dhe ne komësort, kur kalim tu, në rrezik me në shtyp makina, tu zhjetë rrugën. Në detyru me bdhe 7 palat lete, moj, se në agrisën për i barës, për i ujtit, makinat në janë për i shkrejt, kalamajt isojnë për shkollë, kam isu, se që e balda, në derë shpis, rruga këto e pa shtrume, rruga këto e shtrume, s'kisha pa në herë vetëm Shqipëri. Rruga e degraduar nuk është problemi vetëm në këtë zonë, pasi prej shumë vitesh banorët përballen me ndotjen e krijuar për shkak të mos pastrimit të kanalit të ujrave të Zeza. Kanali që gjithë fekalet që vinë qysh ke rezervarjet jesi për një shtollë këti, është që nuk durohet nga era, nga fekalet, nga gjitha problemet. Pra ne unë i drejtohem bashkisë që ta shofi këtë problem. Na kanë lënë harres, krejt. Na kanë lënë harres. Merën kundërmuese dhe rrezikun e epidemive në verë, si dhe përmbytjet nga shirat në dimër, ky kanal është kthyer në maksin e qytetarve. Banorët janë ankuar shpeshherë për këtë problem, por deri më tani nuk kanë pasur asnjë zgjidhje nga bashkia.